votime, por presidenti nuk i nje. Votime, por kryetarët e opozitës nuk janë pjesë e procesit. Votime, por kryetari i Komisionit Qendror i Zgjedhjeve i bindet vetëm dekretit të presidentit. Votime, por të drejtën e votës e ushtrojnë vetëm të majtët. Rezultati as pak surpriz. Kandidatët socialist fitojnë 100% të bashkive. Por, a votuan shqiptarët? A janë ata të përfaqësuar nga kryebashkiakët? Zonja, votuat ju të dielë? Ja, nuk votova. Po tani atë syet të fotë, me që shmati bukën e fëmijëve. Shkuat të votoni të dielë? Jo, nuk vajta të votoja të dielën. Pse? Sepse nuk isha dëshirë të votoja për asnjë. A ju përfaqëson kryebashkiaku i ri i Tiranës? Ai është vetëm një kokrë hajdutit. Ishi të dielën për të votuar? Po. Po. Ishin zgjedhje normale? Jo. Nuk pati njerëz u habita me kaq pak veta që ishin. Duat në zgjedhjet e Nuk votova, s'kam arsye të votoj. Për çfarë votoj? Nuk votoj. Jeni të përfaqësuar nga Absolutisht jo. Keni menduar ndonjëherë emigrimin jashtë vendit? Momentin më të parë, sa po të ndalit i ike. Shtu ka marru pun, s'ka asë i gjabë. Jo. Mendoni se do t'ju përfaqësoj të njësisht? Të gjithë njësoj janë për neve. Kush do që të fitoj, për ne vetëm kratë kemi, s'kemi jasë gjatë tjetër. Jo, nuk kam votuar. Nuk votuam për si se është një partijake. A ndjeni të përfaqësuar ju nga përfundimi këture zgjedhje? Jo, jo. Nuk ndjem se du gjithë përfshirës. Juve e keni menduar të jetoni jashtë shtetit apo keni shpresë edhe këtu në Shqipëri? Duhet të largohem sa më parë. A votove me 30 qeshur? Jo. A mendoni qeni të përfaqësuar nga këto zgjedhje që janë bë? Jo, nga këto, se më përfaqësuar mund sepse këto janë për veti, nuk janë për mua. A keni votuar me 30 qeshur? Nuk kam votuar as bat fjalë, nuk kam votuar. A dini të përfaqësuar nga këto zgjedhje që janë bë? Ja. A shkove të votosh të 30 qeshur? Po. Po ju shkuat të votoni këto 30 qeshur? Jo. Nuk keni votuar? Jo, ja, dhe gishtat. S'kam votuar. Si ka mundë si gjithë këtë ndryshim? Bashkët i votojnë juve jo? Jam... Si jam e detyruar që të vetë votoj? Unë jam në punë private. A shkove të votojsh të 30 qeshor? Po shio vajta. Vajta votova, ja dhe kam... Ja. A votove në këtë 30 qeshor? Jo. Përse nuk votove? Qa du votosh këtyre më aman? Po si gjithë të tjerët më, pëse mos shkonim, kemi detyrim ligjor. Nuk vajta, jam socialist, kam qenë tërkon, antar partije dhe kryetar partije, po nuk vajta, pjesëm kanë humbur interesat, s'ka me... Unë jo. Juve pëse? Jo, jo, nuk mi intereson fare nga as nga Ajdi Rama, as nga Sali Berisha, as nga Luzin Basha. Pëse? Vetëm në rjetë në varje në Rogja, e qikojmë.